Për rreth 1 orë 30 minuta Shkrizem Berisha, djali i kryeministrit Sali Berisha, është thirrur në prokurinë e posaçme ku është pyetur për hetimin në lidhje me dosjen Gërdeci. Ai ka dhënë sqarime përballë prokurorit të posaçëm Klodian Brau, si person që ka dieni për rrethanat e ngjarjes. Shkrizem Berisha ka dhënë sqarime në SPAK lidhur me një shkresë të dërguar në atë kohë nga ish-ministri i Drejtësisë Aldo Bumçi në relacionin e përgatitur për Ministrinë e Brendshme, ku anash dokumentit shkruaj me shkrim dore për Shkrizenin. Por djali i kryeministrit Berisha mohoi të ketë lidhje me të, edhe pse pranoi takimet e zhvilluara në Ministrinë e Drejtësisë. Sigurisht nuk kisha se çfarë t'i ofroja më shumë se sa ato që kam deklaruar publikisht. Nuk mendoj që dijenia ime ka dhënë asnjë ndim hetimit në fjalë, pasi s'kam asnjë lidhje me këtë gjë. Berisha mohoi të kishte lidhje me shpërthimin e ndodhur në Gërdec, teksa shfaqi edhe abi për faktin që thirret nga prokurorët për një ngjarje të 15 viteve më parë. Më bën përshtypje fakti që e njëjta prokurori, të njëjtë prokuror, e njëjta çështje, para 15 vjetësh ka deklaruar publikisht që nuk ka parë të arsyeshme thirrjen time. Sot pas 15 vjetësh, e njëjta prokurori, të njëjtë prokuror, e njëjta çështje, të njëjtë rrethana, mendoj se u mund të kem ndonjë dieni për rrethanat e hetimit pas 15 vjetësh. Shkrizem Berisha tha se do të paraqitet në SPAK sa herë prokuria e posaçme ta kërkoj, si një detyrim ligjor. Emri i tij doli në media për ngjarjen tragjike të 15 marsit të vitit 2008, pas shpërthimit të ndodhur në një magazin të demontimit të armëve në Gërdec, ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën 10 të tjerë. Ndërsa dy javë më parë, për këtë çështje SPAK mori të pandehur ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu,